Në ditëlindjen e saj, Ermalbeta prezanton të fejuarën. Këngëtari me origjinë shqiptare Ermalbeta që jeton prej kohësh në Itali ka korur një sukses të jashtëzakonshëm në shtetin fqinj. Për sa i përket jetës private, Ermali është treguar shumë i rezervuar dhe ka zgjedhur të mos jap shumë informacione publike. Pas më shumë se 2 vitesh kur i dha fund marrëdhënies 9-vjeçare, këngëtari shqiptar nisi një romancë të re me Chiara Sturta. Fituesi Sanremos pranoi publikisht lidhjen me Chiarën gjatë periudhës së izolimit dhe prej disa kohësh ata janë fejuar. Së fundmi, Ermali ka shkruar disa fjalë të ëmbla për Chiarën me rastin e 30 vjetorit të lindjes së saj. Ke lindur si sot 30 vjet më parë, atë ditë duhet të ketë qenë ditë me shumë diell. Ka qenë mesazhi i urimit Ermalit për vajzën që i ka vjedhur zemrën.